Gjykata sekuestron pronat e Adriatik Lallës, ish prokurorit përgjithshëm i bllokuar në një shtëpi në Durrës, si dhe mbi 20.000 metra katror tokë në Tiranë. Vetingu përjashton nga detyra gjyqtarin Ervin Metalla dhe prokurorin Arbenela në pikpyetje dhe pasuria e antarit gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Shtyhet votimi i ligjit për shkollën e magjistraturës, PD bojkoton seancën e fundit kuvendit, ndërsa Basha prezanton planin për shpëtimin e reformës në drejtësi. Shqipëria përfshihet nga moti i keq stuhit dhe rreshjet e forta të shiut përmbytin rrugët në disa qytete, boshatisën plazhet, vështirësohet edhe qarkullimi. Shifra rekord të turistëve në Shqipëri në 6 muaj u regjistruan 1.9 milion vizitorë, të huajt qëndrojnë mesatarisht 4 ditë dhe shpenzojnë 63 euro në ditë. Të nderuar zonja dhe zotrim, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Sekuestrohen pasuritë e ish prokurorit përgjithshëm Adriatik Lalla. Gjykata e krimeve të rënda vendosi bllokimin pas dyshimeve të prokurorisë se ato janë vënë përmes korrupsionit. Pronat përbëhen nga një apartament në Durrës dhe mbi 22.000 metra katror tokë në Tiranë me vlerë 98.7 milion lekë. Gjykata e krimeve të rënda vuri në sekuestro preventive pasuritë e paluajtshme të ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla. Vendimi u mor 3 ditë më parë pas kërkesës së prokurorisë së krimeve të rënda, ndërsa në total ish kreu të organit të akuzës u bllokuan 22.050 metra katror tokë në Tiranë, si dhe një apartament prej 67 metra shkatror në Durrës. Vlera e pronave në treg sipas njoftimit zyrtar të prokurorisë së përgjithshme kap shifrën e 98.772.000 lekëve, ndërsa masat u ekzekutuan nga policia kriminale pas dyshimeve se pasuritë në emër të Lallës janë produkt i korrupsionit. Mbi ish prokurorin e përgjithshëm rëndojnë 4 akuza. Ato janë refuzimi për deklarim mos deklarimit fshehjes ose deklarimi i rrem i pasurisë, mos deklarimi të shumave të hollave në kufi, pastrimit të produkteve të veprës penale dhe të shpërdorimit të detyrës. Nëse të gjitha akuzat do të vërtetohen nga ana e prokurorisë, Lalla rrezikon mbi 15 vite burg. I kontaktuar me telefon nga Vizion Plus, avokati mbrojtës i Lallës, Sokol Aziza, i tha se nuk kanë komente mbi veprimet e prokurorisë, pasi ato janë procedurale në këtë fazë hetimi. Komisioni Vetingut ka shkarkuar nga detyra prokurorin e Tiranës Arbenela. Vendimi u mor pasi hetimi treguan se Nela, kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, kishte kryer fshehje të pasurisë dhe nuk e justifikonte atë. Prokurori i Tiranës kishte mospërputhje të deklarimeve në formularin e pasurisë dhe atë të Vetingut të vitit 2017. Po ashtu nuk justifikonte 2 apartamente në kryeqytet dhe banesën 3 katëshe në Lana Bregas. Komisioni vendosi shkarkimin nga detyra edhe të gjyqtarit të Tiranës Ervin Metalla. Problemi i tij lidhej me një kredi të butë që ai kishte marrë, por që kishte ndryshuar destinacion duke ja kaluar të vllajt. Hetimi tregoi edhe një tjetër shkelje të gjyqtarit. Gjatë ushtrimit të detyrës, Metalla ka përfaqësuar në gjykatën e Strasburgut një kompani dhe dëmshpërblimi që firma kishte fituar kishte kaluar në llogarinë e gjyqtarit. Gjyqtari Ardian Dvorani doli këtë të hënë përpara Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Inspektoriati i Pasurisë ka konstatuar probleme në dokumentacion, por antari i gjykatës së lartë u justifikua duke thënë se mos deklarimi i kursimeve është pakujdesi e tij. Pakujdesia mund t'i kushtonte shtrenjtë gjyqtarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Karriera në sistemin e drejtësisë shqiptare do të ndërpriti për shkak të mosdorëzimit në deklaratën e pasurisë të 4 faqeve, ku specifikohen kursimet në llogari bankare. Bëhet fjalë për 9.900.000 lekë, kursimet e gjyqtarit dhe familjarëve të tij. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit theksoi se Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë nënvison se Dvorani kishte kryer fshehje të pasurisë, fakti konfirmuar edhe nga Komisioni i Vetingut. Por mangësia është deklaruar si pakujdesi nga gjykatësi. Gjatë shqyrtimit, Komisioni i Vetingut tha se Inspektorati i Lartë i Pasurisë duhet ta kishte thirrur për sqarime si detyrim ligjor. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe antari i gjykatës së lartë. Për mendimin im është që ligji për një rast si ky, pra të një mungese të pakuptimit të një faqe të një fizike të një dokumenti, duhet e detyron inspektoratin që të kërkojë sqarime. Është shkruar në ligj. Njeriu duhet të pranojë se dhe mund të gabojë,
Dhe unë përpiqem ju të besoj, dëgjova të shpjegoja që një pakujdesi ishte në dorëzimin e një dokumenti, një gjë që mund të ndodhi kujdo. Nuk jam krenar dhe nuk do t'i ndodhi askujt aq më tepër në këtë proces. Dvorani këshilloi se njerëzit e drejtësisë nuk duhen trajtuar si të pandehur. Unë thjesht doja të tregoja që në procesin e vlerësimit është një proces dialogu midis institucioneve të rivlerësimit dhe subjektit gjyqtarit. Gjyqtari kërkohet të jetë i sinqert dhe i vërtet në shpjegimet e tij në mënyrë që komisioni gjykoj. Procedura është aty për të garantuar një proces të rregullt ligjor. Por unë nuk mendoj që unë duhet të mbrohesha me manovrat me truke, sepse nuk ka kuptim. Për këtë arsye thash që nuk jam as i pandehur as i paditur. Për gjyqtarin Dvorani, pranë komisionit kishin mbërritur 8 ankesa nga qytetarët, por ato nuk janë konsideruar nga komisionerët. Më herët, gjykatësi i Tiranës, Artit Faqolli, është përballur me komisionerët e vettingut. Hetimi tregoi se ka mospërputhje, sa i takon një pronë të paluajtshme në librazht. Po ashtu u konstatua edhe mospërputhje mes deklaratës në vetting dhe asaj të vitit 2006, lidhur me një apartament në Tiranë. Ndërkohë, Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar ishte shprehur për papërshtatshmëri të vazhdimit të Faqollit si gjykatës, por hetimi i komisionit i vlerësoi të pabazuara konstatimet. Partia Demokratike akuzoi sot Komisionin e Pavarur të Kualifikimit për sjellje me 2 standarde në rastin e Ardian Dvoranit. Sipas opozitës, gjyqtari u mor në mbrojtje, ndonse nuk justifikoi dot 99 milion lek. Për opozitën, Ardian Dvorani është komisari politik i Partisë Socialiste në gjykatën e lartë. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit nuk ka gjetur tek Ardian Dvorani asnjë problem me integritetin e tij profesional. Por, nëse do të ishte vërtet i pavarur, vettingu duhet ta shkarkonte që sot Ardian Dvoranin sepse është i vetmi gjyqtar i Republikës së Shqipërisë që nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese. Mandati i Dvoranit si antar i gjykatës së lartë ka përfunduar 4 vjet më parë dhe gjykata kushtetuese me një vendim të posaçëm urdhëroi mbarimin e mandatit të tij. Një vendim ky që sot e kësaj dite nuk është zbatuar nga antari i gjykatës së lartë Ardian Dvorani, të cilin Edi Rama po e përgatit të emëroj antar të gjykatës kushtetuese njësoj si Femia Abdiun në vitin 1998. Ardian Dvorani është në fakt komisari politik i partisë në gjykatën e lartë. Është ideatori dhe argumentuesi i çdo vendimi të marrë kundër opozitës gjatë sundimit të partisë. Parlamenti vendosi shtyrjen e votimit për ligjin që zgjidh ngërçin në shkollën e magjistraturës. PD bojkotoi seancën e fundit të kuvendit, ndërsa LSI tentoi të negocionte për arritjen e kompromisit, por pa rezultat. Në mungesë të 84 votave, majoranca u detyrua të tërhiqet, por ndërkohë akuzoi PD-n se po bëhet pengesë për reformën në drejtësi. Sesioni i dytë i kuvendit u mbyll dhe deputetët nisën mbushimet pamundur të miratojnë ndryshimet ligjore që kanë lidhje me shkollën e magjistraturës. Ndërsa Partia Demokratike vendosi të bojkotojë seancën e fundit të parlamentit, aleati e saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, tentoi për të ulur palët në tryezë e për të gjetur një zgjidhje për ligjet që kërkojnë 84 vota. Një tentativë që siç pritej dështoi. Meqense nuk ka funksionuar institucioni i dialogut politik midis majorancës dhe opozitës, zoti kryetar, unë propozoj që ju të iniconi një tryezë dialogu tani midis të gjithë aktorëve parlamentar për ta zgjidhur këtë problem. Zoti Spao pas negociatave me të refuzoi për të marrë pjesë në tryezë me argumente që pa anulluar ligji për teatrin e nësë marrën pjesë tryezë. Dhe zoti Rama, i cili ishte dhe propozuesi, pasi negocioi dhe ai me grupimin më të madh opozitar, Partinë Demokratike, sigurisht që nuk mundsoi prezencën e tij në tryezë, kështu që dyja projektligjet, pavarësisht nga diskutimi, shtyhen. Pas këtij dështimi, studentët e rinj në shkollën e magjistraturës do të pranohen vetëm pasi të ngrihet Këshilli Lartgjyqësor e ai i prokurorisë, të cilët kanë të drejtën ligjore të përcaktojnë numrin e studentëve për gjyqtar dhe prokuror. Ndërkaq, në këtë seancë të fundit, majoranca nuk pati asnjë problem të miratonte ligjet që kërkojnë shumicë të thjeshtë votash, përfshi edhe një ligj tjetër të reformës në drejtësi, atë për avokatët. Me vetëm 2 vota kundër, majoranca vendosi të ndalojë gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk kalojnë vettingun të punojnë si avokat. Dua të informoj kuvendin se ne jemi referuar disa shembujve në shumë vende antare Bashkimit Evropian
Amendamenti për sa më sipër është në pajtim të plot me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ky nuk është amendament normal. Ky është një lloj lustracioni i fshehur të drejtën e profesionit sipas Kushtetutës e ka vetëm gjykata. Është gjykata ajo që vendos. Mirë me avokatët, po me përmbaruesit, me profesionin e përmbaruesve, çfarë do bëjmë? Po me noterët. Majoranca ndryshoi disa herë qëndrim në lidhje me këtë amendament. Si fillim, ndalimi për të gjithë ata që nuk kalojnë vetingun për të punuar si avokat u prezantua në komisionet parlamentare si risi. E më pas u rrëzua si shkelje të drejtash, pasi avokatia është profesion i lirë. E shumica ndryshoi sot për të tretën herë qëndrim, duke e miratuar këtë ndalim në seancë plenare. Lulzim Basha sqaroi sot se PD nuk e votoi ligjin për shkollën e magjistraturës pasi Rama synon ta shndrojë atë në një kurs partijak. Lideri i opozitës paraqiti dhe një plan me 7 pika që sipas tij shpëton reformën në drejtësi. Ai parashikon rivotimin e anëtarëve të KLG-s dhe KLP-s si dhe të prokurores së përgjithshme. Lulzim Basha mblodhi grupin parlamentar për herë të fundit në prag të pushimeve e më pas doli para medias për të sqaruar vizionin e Partisë Demokratike për reformën në drejtësi dhe votën kundër ndryshimeve në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që kanë të bëjnë me shkollën e magjistraturës, e cila sipas Bashës është kapur nga qeveria. Ju e dini që në vitet 92-93 dhe më vonë u organizuan kurse 6 mujore në Durrës, në zonën që quhet si zona e plepave, me qëllim që të trajnoheshin gjyqtarë dhe prokurorë për të shërbyer në sistemin i cili po kalonte nga komunist, monist, diktatorial, demokratik. Tani Edi Rama po bën të njëjtën gjë për të nxjerrur, siç i quajti deputeti Dashej në mbledhjen e grupit, gjyqtarët dhe prokurorët e shelgjeve. Për liderin e opozitës e gjithë reforma në drejtësi është në kolaps. E shkolla e magjistraturës e vetme nuk mund të zgjidhë asgjë. Për këtë arsye Basha paraqiti një plan me 7 pika që sipas tij ndryshojnë situatën në sistemin e drejtësisë. Së pari, Partia Demokratike kërkon ndryshimin e të gjitha ligjeve të miratuara pa konsensusin e opozitës. Së dyti kërkon zhbllokimin e gjykatës kushtetuese, ngritjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë dhe përshpejtimin e vettingut. Dhe thirrja ime ndaj çdo kujt është shikoni se ku ka ardhur sistemi, si ka kolapsuar sistemi për shkak të ligjeve të njanshme. E para, shikoni kush është përgjegjës për këtë. E dyta, shikoni se pse e kanë bërë, çfarë motivi kanë pasur. Dhe mjafton të shikosh se ku është Sajmir Tahiri. Se çfarë standardi ndjek Fatmir Xhafa për gjyqtarët, për policët dhe për veten e tij. Etj. Dhe pastaj, pasi keni parë gjitha këto, dëgjoni propozimet që ne kemi si opozitë për të zgjidhur problemin e vërtet, jo për ta pashuar problemin. Por Basha nuk lë jashtë vëmendjes zgjedhjen e Arta Markut në krye të prokurorisë, duke kërkuar kthimin e lishmërisë në organin akuzës, si dhe anullimin e zgjedhjes së 10 anëtarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor, e atij të prokurorisë, të cilët parlamenti miratoi pa votat e opozitës. Zgjidhja e situatës pa lishmërisë në procedurën e përzgjedhjes anëtarëve të jashtëm të KLG-s dhe të KLP-s, duke eliminuar nga gara gjithë kandidatët që nuk plotësonin kriteret kushtetuese dhe ligjore apo që ishin përjashtuar nga UNM-ja dhe duke përsëritur sipas ligjit procedurën e zgjedhjes. Mandatin e shkuar, majoranca kishte shumicën e cilësuar të votave për të miratuar çdo ligj të reformës në drejtësi, por tani me 79 votat e saj, ajo nuk mund të bëjë asgjë pa opozitën dhe përveç magjistraturës në kuvend, prej muajsh janë bllokuar 24 nene të ligjeve të reformës, që duhen ndryshuar pasi janë rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Kryeministri Edi Rama ka reaguar ndaj procesit vettingut, duke theksuar se rivlerësimi i njerëzve të drejtësisë po vepron në pavarësi të plotë dhe nën monitorim ndërkombëtar. Fletrufet kundër vettingut janë dëshpërimi atyre që e mbushën me lum pallatin e drejtësisë. Loja mbaroi, gjykatat e sipërme do të pastrohen deri në fund dhe do të ringrihen për ta bërë më në fund drejtësinë drejtësi, shkruan kreu i qeverisë në Facebook. Presidenti Meta i përgjigjet letrës së krye parlamentarit Ruçi, i cili kishte kërkuar rihedhjen e shortit për Këshillin e Emërimeve. Kreu i shtetit ka refuzuar të bëjë një hap të tillë. Ky institucion është jashtë funksionit pasi disa prej anëtarëve nuk kanë kaluar vettingun. Situata e krijuar në sistemin e drejtësisë, që është pothuajse gjithë në kolaps, ka bërë që kryetari i kuvendit i drejtohet me një letër zyrtare presidentit Meta, duke i kërkuar këtij të fundit që të rihedhë shortin për vendet e mbetura vakant në Këshillin e Emërimeve në drejtësi.
Ruçi ka kërkuar të zgjidhë ngërçën e krijuar prej disa kohësh në këtë institucion, i cili nuk është mbledhur pasi një pjesë e anëtarëve ende nuk ka kaluar procesin e vettingut. Vizion Plus më thonë se kreu i shtetit i është përgjigjur letrës së kreut të kuvendit, duke i bërë me dije se shorti nuk mund të hidhet tani dhe se Këshilli i Emërimeve në drejtësi ka shumicën për të vendosur, pasi nga 9 anëtar, 6 prej tyre janë ende në detyrë. Por nga lista e anëtarëve të KED-s, atyre në detyrë dhe atyre zvendësues, 6 gjyqtarë ende nuk kanë dalë përpara komisionit të vettingut. Ndërsa me shumë gjasa, Rovena Gashi pritet që të bashkohet listës së prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kalojnë këtë proces. Vetëm 2 nga anëtarët e zgjedhur kanë arritur të kalojnë me sukses procesin e vettingut, po kaq është dhe numri atyre që janë larguar. Rruga e re Kardhiq-Delvin do të nisë në shtator. Kryeministri Rama prezanton projektin 7.2 miliard lekë nga buxheti i shtetit për aksin që afron Sarandën. Legjenda e futbollit kosovar Fadil Vokri kujtohet në Tiranë në ditën e tij të lindjes. Miqt vlerësojnë figurën e ish-presidentit Federatës së Futbollit. Shqipëria u përfshi sot nga stuhit fuqishme të shoqëruara me rreshje masive shiu. Për pak orë, qytetet e rrugë në të gjithë vendin u përmbytën duke paralizuar qarkullimin. Në Vlorë era shkatroi disa biznese si dhe shkuri pemët. Moti keq largoi edhe pushuesit nga plazhet. Kapriqot e motit shkaktojnë stuhi dhe përmbytje në shumë zona të vendit. Pas uljes së menjëhershme të temperaturave, thuajse i gjithë territori u përfshi nga koha e keqe. Ka mjaftuar 60 minuta ere fort dhe shi, për të përmbytur autostrada, rrugë, institucione, ndërsa janë shkaktuar probleme në zonat bregdetare. Rrugët e qytetit të Shkodrës u mbuluan nga ujë. Në pedonalen e qytetit Verior, si dhe në disa lagje kryesore, u bllokuan pusetat. Qarkullimi makinave u vështirësua së tepërmi, ndërsa punonësit e kanalizimeve u detyruan të ishin kapakët për të lehtësuar tërheqjen në ujë. Përmbytjes së menjëhershme nuk i ka shpëtuar as Spitali i qytetit. Përmes pamjeve të sjellura nga Partia Demokratike, opozita denoncon situatën në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Ndryshimet e menjëhershme të motit pas ditën e së hënës ishin temë statuseve dhe fotove në rrjetet sociale. Nga zona dhe qytete të ndryshme janë postuar momente nga stuhia dhe pasojat e saj. Edhe në zonat bregdetare, aty ku është përqendruar një pjesë e madhe pushuesve, era e fortë 180 km/h dhe shiu i rrëmbyeshëm i kanë dhënë bregdetit panoramën e vjeshtës. Brenda disa minutash në qytetin e Vlorës, rrugët janë mbushur me ujë, plazhet janë poshatisur, disa pemë janë thyer, e po ashtu ka pasur dëmtime të çadrave dhe shezllonëve. Kjo situatë ishte e paralajmëruar më herët nga sinoptikanët. Për Vizion Plus ata thanë se ulja me 8 gradë temperaturave këtë të hënë do të shoqërohej me stuhi dhe përmbytye. Java e fundit e Korrikut do të mbyllet me moto freskët dhe me prani të shirave në orët e pasdites. Ndryshe nga një vit më parë, vera e këtij viti është parashikuar me e shkurtër dhe me e freskët, ku temperaturat nuk do t'i kalojnë 35 gradët. Një aksident rrugor ka ndodhur në rrugën nacionale Elbasan-Librazh në afërsitë fshatit Labinot. Një makinë ka dalë nga rruga dhe është përplasur me trafikndarsen. Përpasoi drejtuesit 31 vjeçar dhe bashortja e tij 20 vjeçare janë plagosur. Ata janë transportuar në spitalin e Elbasanit dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë, shkaki i aksidentit dyshohet të jetë humbja e kontrollit të mjetit. Rritet numri i turistëve që kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë në 6 mujorin e parë të këtij viti. Shifra e tyre rezulton të jetë disa herë më e madhe se 2017-a, por ndërkohë ajo që bie në sy nga statistikat është dhe numri i madh i shqiptarëve që largohen për pushime jashtë vendit. Gjashmujori i parë i këtij viti ka shënuar një bombë të numrit të turistëve të huaj që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë. Të dhënat e Instat flasin për një shifër prej 1.9 milion turist, duke shënuar një rritje prej 9.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numrin më të madh e zën turistët nga Maqedonia, Polonia, Gjermania. Të huajt e hyrë në Shqipëri hyn kryesisht për qëllime personale, pra për qëllime turizmi, për aktivitetet e tyre personale, jo për qëllime biznesi dhe kryesisht rritje të madhe gjatë gjithë viteve të fundit ka pasur të huajt e hyrë nga Polonia. Megjithatë, nëse duam të bëjmë një shpërndarje të huajve që vinë në Shqipëri, vendin e parë vazhdon ta mbajë Kosova, e ndjekur nga Polonia, Maqedonia, Gjermania,
por rritjen më të madhe gjatë këtij 6 mujori e kanë pasur shtetasit polak. Ndërsa të huajt po vinë të shohin bukuritë e vendit tonë, shqiptarët po bëjnë të kundërtën. Ata po arratisen për të pushuar jashtë vendit. Numri i shqiptarëve që kanë dalë jashtë kufive në këtë 6 mujor arrin në 2.3 milion, me një rritje prej 5.9% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndikim në këtë lëvizje kanë dhënë edhe fillimi disa linjave ajrore me çmime të ulta në aeroportin Nën Tereza. Ndërkohë që për muajin qershor janë afërsisht rreth 400.000 shqiptarë që kanë udhëtuar jashtë dhe ky numër gjithashtu është në rritje me 7.8%. Duke u referuar të dhënave dhe nga Banka e Shqipërisë, shtetasit e huaj kalojnë mesatarisht 4 ditë në Shqipëri dhe shpenzojnë 63 euro dita, ndërsa shqiptarët rezultojnë se kalojnë 7 net, ndërsa shpenzimet ditore arrin në 56 euro. Në udhëtimet e shqiptarëve dominojnë ato për pushime dhe vizita tek të afërmit. Rruga Kardhiq-Delvin do të nisë në shtator. Kryeministri Rama ka publikuar projektin e këtij aksi që pritet shkurtojë ndjeshëm lidhjen me qytetin e Sarandës. Fondi dhënë nga buxheti i shtetit është 7.2 miliard lek dhe tenderi pritet të zhvillohet në gusht. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se në shtator do të nisë puna për ndërtimin e një aksi të rëndësishëm për jugun e vendit, atë Kardhiq-Delvin. Burime nga Ministria e Infrastrukturës bëjnë të ditur se tenderi pritet të hapet gjatë muajit gusht, ku do të shihet dhe interesi kompanive që do të ndërtojnë këtë segment rrugor. Në Facebook, kryeministri ka shpërndarë dhe projektin për këtë aks, që sipas tij është pjesë e projektit madhor të programit kombëtar të rrugëve për Shqipërinë që duam. Për kryeministrin, ky segment është premtuar 20 vjet me radhë dhe është inauguruar me daulle elektorale, por më pas është lënë rrugëve si të gjitha rrugët e tjera të trashëguara nga qeveria e mëparshme. Në total janë 32 kilometra rrugë që do të ndërtohen, ndërsa pjesë e saj është edhe një tunel prej 850 metrash. Sipas të dhënave nga autoriteti rrugor, fondi i parashikuar arrin në 7.2 miliard lek. Kjo rrugë pritet të shkurtojë distancën drejt Sarandës, zona më e rëndësishme turistike e jugut të vendit. Fillimisht ky segment u parashikua të ishte pjesë e programit 1 miliard euro, por më pas qeveria u toroq nga ky variant, duke siguruar fondin e nevojshëm për ta ndërtuar atë me parat e buxhetit të shtetit. Një tren elektrik pritet të lidh Tiranën me Rinasin dhe më pas edhe me Durrësin. Projekti sipas kryebashkiakut Veliaj do të zhvillohet mandatin e dytë për të lehtësuar një qarkullim më të shpejtë dhe pa ndotje. Kryeqyteti do të lidhet me tren elektrik me Rinasin e më pas edhe me Durrësin. Premtimin e ka bërë kryebashkiaku Erion Veliaj, i cili sqaroi se ky projekt do të finalizohet mandatin tjetër. Veliaj inauguroi dhe vendosjen e instalacionit të një lokomotive me avull në ish stacionin e trenit. Kemi sigurisht një njoftim, bashkë me Ministrinë e Transporteve, treni i ri elektrik do të kalojë në anën tjetër, dhe kjo është arsyeja pse e reja do të jetë në një anë, edhe historika do të jetë në anën përballë, edhe në këtë mundësi do të kemi, besoj, brenda mandatit tjetër, shansin që të përjetojmë udhëtimin me trenin elektrik pa ndotje nga Tirana në Rinas dhe pastaj nga Tirana në Durrës. Veliaj tha se Tirana do të ketë të ardhme të ndritur vetëm kur punët në kryeqytet të bëhen me pasion. Gjërat e bukura duan shumë mundim, duan shumë përgatitje, duan shumë punë bindse, duan shumë angazhim, duan dhe shumë pasion, duan shumë zemër. Nuk është vetëm punë muskujsh, vinçash edhe shinash, po duan shumë zemër. Kur të tregohet historia e këtij qyteti, do të jetë historia e djemve dhe vajzave që kanë bërë gjërat me shumë pasion. Dhe unë besoj që ardhmja e Tiranës nuk është një qytet ku punët i bën vetëm bashkia, po ku djem dhe vajza fantastik adoptojnë një copë të qytetit për ta zbukuruar ashtu si është sot vend më i bukur, Bulevard Deri me këtë instalacion fantastik pas nesh. Lokomotiva e vendosur në Bulevardin e Ri u prodhua në vitin 1951 në Poloni dhe shërbeu në Shqipëri deri në vitin 1986. Më shumë se një relike e fillimit të sistemit e kurudor shqiptar, sipas Veliajt, kjo lokomotivë shërben si një simbol i rrugtimit të zhvillimit të kryeqytetit. Pas arrestimit të Ana Malejt që ishte kthyer në tmerrin e karburanteve në zonën e Fierit, policia ka arrestuar edhe grabitësin e dytë. Ai është Emiliano Grembi, i afërm i 31 vjeçares. Kushërinjt kishin mundur të rëmbenin parat nga një pikë karburanti, ndërsa kishin vënë në shenjestër edhe biznese të tjera. Është arrestuar këtë të hënë autori tjetër i vjedhjes me armë të një karburanti dhe tentativës për grabitjen e 2 bizneseve të tjera. Ai është Emiliano Grembi, 22 vjeç. Sipas policisë, i riu në bashkëpunim me kushërirën e tij Ana Malaj, e cila u arrestua një ditë më parë, kishin realizuar grabitjen. Ata shkonin në orë të vona të natës në pika të ndryshme të shitjes së karburanteve dhe në kërcënimin e armës u kërkonin punonjësve t'u jepnin parat.
Nga hetimet, policia zbuloi se në datën 2 Korrik, në Levan, 2 të ndaluarit në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë vjedhur një pikë karburanti ku kanë marrë shumën prej 300.000 lekësh. 5 ditë më vonë, edhe në Mallakastër, po në kërcënimin e armës, ata kanë tentuar të grabisin një pikë karburanti, por pasi janë ndeshur me punonjësit janë larguar. Grabitin e fundit tentuan të realizonin në 15 Korrik në lagjen 1 Maj, në Fier, por sërish dështuan. Policia sekuestroi armën e krimit, si dhe mjetet e tjera të përdorura nga 2 kushërinjt. Policia e Dibrës goditi një grup që kryente grabitje, ndërsa ka arrestuar 2 persona dhe një tjetër është shpallur në kërkim. Të arrestuarit janë Resmi Jakimi 31 vjeç i dënuar më parë për vjedhje dhe Gert Jakimi 27 vjeç. Sipas uniformave blu, në kërkim është shpallur një 24 vjeçar. Ata kanë kryer grabitje në disa banesa dhe të gjitha ngjarjet janë dokumentuar. Herën e fundit vodhen 60 litra naftë në një kamion. Të rinjt u kapën teksa tentonin të largoheshin me shpejtësi me një automjet tip Benz. Pas arrestimit në makina, u janë gjetur bidonat plastik dhe veshje të cilat dyshohen se janë përdorur nga autorët, por edhe kaçavida dhe aparate celular. Opozita në Kosovë refuzoi sot ryezën e thirrur nga kreu i kuvendit Kadri Veseli për dialogun me Serbinë. Krerët e vetëvendosjes akuzojnë presidentin Taçi për protagonizëm në këtë proces, ndërsa Veseli bëri apel për bashkëpunim. Dështon në Prishtinë takimi i parashikuar mes liderëve politik për të diskutuar fazën finale të dialogut Kosovë-Serbi. Opozita bojkotoi bisedime duke refuzuar kështu ftesën e bërë nga kreu i parlamentit Kadri Veseli. Ky fondi diskutoi vetëm me drejtues të partive aleate në pushtet. Me Serbinë të ulesh sot nuk është privilegj, është sakrificë politike, në njëjtën kohë është edhe përgjegjësi. Por përfundimi final i sherrëve me Serbinë për hir të fëmijëve tonë, për hir të sakrificës, për të ruajtur këtë që kemi arritur deri tani, në njëjtën kohë për të ruajtur partneritetin me Bashkinë Ndërkombëtare, agjendën tonë euroatlantike, është edhe obligim dhe përgjegjësi e gjithë spektrit politik. Opozita nga ana e saj kërkon që pjesë e dialogut kosovar të mos jetë presidenti Hashim Thaçi. Kreu i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufca sqaroi se nuk mund të tolerohet që Hashim Thaçi të shkojë në bisedime dhe të vendosë çfarëdo ai. Kosova tash çka ka më shumë të nevojë është që qeveria të jap dorëheqje, edhe që t'i hapet rrugë një qeverisje tjetër në Kosovë. Çdo përpjekje tjetër ne do ta konsiderojmë si një farë lloj, le të themi, përpjekje për me rregullu atë që Hashim Thaçi po duket shumë keq, që është vetëm një anë shumë duke shkuar në takime me Vučićin, dhe Kadri Veseli, Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj, pra krejt këta eksponentët e mazhorancës, këta eksponentët e pushtetit, po bëjnë çmos që kjo të mos duket keq, pra që të përfshihet edhe opozita, që t'i shkojnë mbrapa Hashim Thaçit dhe që Hashim Thaçi ta bëjë atë kompromisin e dhëmshëm që po thotë ai. Kosova dhe Serbia janë në fazën finale të dialogut, që sipas Prishtinës zyrtare do të mbyllet me njohjen reciproke mes dy vendeve. Miqt familjar dhe njerëz të botës së sportit kujtuan në ditën e lindjes presidentin e Federatës Kosovare të Futbollit, Fadil Vokri, që bëri histori si futbollist me Partizanin e Beogradit, u nda nga jeta pak muaj më parë pas një ataku kardiak. Legjenda e futbollit shqiptar Fadil Vokri është përkujtuar nga miqt dhe dashamirësit. Ai u nda nga jeta në qershor të këtij viti e sot është ditëlindja e parë që të afërmit e festojnë pa të. Në Tiranë ata që kanë punuar me të dhe ata që e ndiqnin me interes dikur lojën e tij në fushën e Blert janë bërë bashk. Është një shqiptar, një futbollist i madh që është në elitën e futbollit jugosllav. Kur Prishtina hyni në rankun federativ, domethënë ne identifikoheshim që jemi nivel të republikave të tjera. Në qoftë të ndajen dy ndeshje parë në Vlorë dhe ndeshje dytë në Serbi. I vetmi që u tallua ishte Fadili. E njohim si sulmuesin e qendrës më të mirë në Jugosllavi, por në vitet 80 Fadil Vokri arriti kulmin e karrierës së tij edhe si mbrojtës. E nisi si futbollist me klubin sportiv të Podujevës e më vonë kaloi tek Prishtina. Në vitin 1987, Juventusi ishte interesuar për të dhe i propozoi nënshkrimin e një kontrate disa vjeçare. Mirë por në atë kohë Fadil Vokri u thirr për të kryer shërbimin e detyruar ushtarak. Vokri
To će biti poznati dvoboj Vokri-Lesjak. Vokri! E megjithatë, legjenda bëri histori në vendin e tij. Fadil Vokri bëri që Prishtina t'i ngjallte frikë Beogradit në fush, ndërsa do të mbahet mend gjithnjë si legjenda që bëri të njohur Kosovën në FIFA dhe UEFA. Në mbrëmjet martës rikthehet festivali Jazzit, artistë shqiptarë dhe të huaj ngjiten së bashku në skenë edicionin e 7 të këtij eventi që nis rrugtimin nga Tirana. 10 grupe nga vende të ndryshme të botës e mbi 28 artistë të huaj bërin në Tiranë këtë javë. Si çdo vit, kjo varion me ritmet e muzikës jazz në kryeqytet. Disa artistë rikthehen për të tretin vit në këtë edicion të 7 të festivalit të jazzit. Për publikun shqiptar, sidomos jo vetëm për publikun mediteran, Ballkanas, edhe gjithë kësaj zonës që ashtu, është muzikë shumë e pëlqyeshme, është shumë e lexueshme dhe besoj duhet një mbrëmje tepër interesante. Ndryshe nga vitet e shkuara, festivali sjell edhe një program të veçantë, ku bëhen bashkë artistët e Serbisë, Shqipërisë dhe Bullgarisë. Gjithë muzikantëve, kush është ardashës përgjithësi që do të improvizojë, që do të luajë muzikën jazz, mendoj unë ose unë po punoj në atë mënyrë që avash t'i fushë në shinë për këtë gjë, duke luajtur standards, duke praktikuar, duke luajtur me ta bashkë në unë, duke sjellë eksperiencën time në jazz. Ky edicion starton nga mbrëmja e së martës në Tiranë dhe Apolloni. Gjykata sekuestron pronat e Adriatik Lallës, ish prokurorit përgjithshëm i bllokohen një shtëpi në Durrës si dhe mbi 20.000 metra katror tokë në Tiranë. Vetingu përjashton nga detyra gjyqtarin Ervin Metalla dhe prokurorin Arben Nela në pikpyetje dhe pasuria antarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Shtyhet votimi i ligjit për shkollën e magjistraturës, PD bojkoton seancën e fundit të kuvendit, ndërsa Basha prezanton planin për shpëtimin e reformës në drejtësi. Shqipëria përfshihet nga monti keq stuit dhe rreshtit e forta të shiut për mbytjen rrugët dhe në disa dy qytete, boshatisen plazhet, vështirësohet edhe qarkullimi. Shifra rekord të turistëve në Shqipëri në 6 muaj u regjisтрua 1.9 milion vizitorë të huaj që qëndrojnë mesatërisht 4 ditë dhe shpenzojnë 63 euro në ditë. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.